Jemi në rubrikën Opinion me mua në studio sot është zoti Besnik Mustafaj. Përshëndetje, mirëserdë zoti Mustafaj. Kënaqësi që fundi ju kem në studio. Do doja që ta nisnim pak ndryshe nga e zakonshmja bisedën tonë. Pra, të mos e nisim me politik, por ta nisim me kronik. Ndoshta është e lidhur, janë të lidhura të dyja këto, nuk e di, pres ta komentoni ju, po kjo ngjarja e fundit e ndodhur në Kamës duket se ka tronditur opinionin publik. Prishje pazaresh droge që çojnë vrasjen e një tjetër personi, torturimin e tij në atë mënyrë. Besoj keni ndjekur si ngjarje. Po, e kam ndjek, nuk është e para, ka është pak më ndryshe sepse në siç nisur nga të dyshuarit që janë arrestu në rëmbimin dhe torturimin dhe pastaj likuidimin e këtij zotit Prenga, viktimës, janë përzier tri banda. Zakonisht është një band me një tjetër skema, por ky është ky fakt, ky fakt i kronik zez, fakt tragjik, tregon se rrjetet e drogës tashmë janë shumë të organizuar dhe bashkëpunojnë me njëra tjetërën. Pra, kjo e bën krimin shumë më të fuqishëm nga çka qënë. Nuk është më vetëm në Shqipëri, nuk është më i lokalizuar të zëmë vetëm në Angli apo në Itali, por janë ka një bashkëpunim ndërkombëtar, çka e bën një shqetësim ndërkombëtar, sidomos europian, krimin e organizuar të implikuar me drogat e forta tashmë, kokainën dhe heroinën. Por kokaina që është tregu më i shtrenjtë dhe më i rrezikshëm, si të thuash. Në një raport të publikuar në Angli para 2-3 muajsh, thuhet se shqiptarët tashmë shkojnë në marrin të prodhuesi drogën, çka e kanë ul shumë pazarin e drogës në Angli. Pra në këtë kuptim, unë besoj se duhet një shqetësim jo vetëm politik, jo vetëm NGO-t, por duhet një shqetësim i madh i shtetit. Duhet të ngrihet pra ky shqetësim. Sepse duke qenë se origjina e këtyre rrjeteve është në Shqipëri, atëherë nuk mund të luftohet krimi, ky rrjet kriminal, nuk mund të luftohet as vetëm në Angli, as vetëm në Itali, as vetëm në Greqi, apo në Spanjë ku janë edhe vatrat më të mëdha të zhvillimit të tij. Duhet luftuar këtu dhe ne kemi një shtet absolutisht jo vetëm me struktura të pa afta për ta luftuar krimin, por një shtet të implikuar me krimin e organizuar. Ju thatë që ky nuk është rasti i parë dhe nga analiza që bëni duket se nuk do të jetë as i fundit, ëh. Po ndërkohë politika jon reagon atëherë kur për shembull një media në Itali jep lajmin se këtu në Shqipëri është shumë fishuar kjo çështja e kanabisit, se besoj Raj 3 dha lajmin dhe besoj ndoqët reagimet që erdhën si nga qeveria shqiptare, edhe opozita reagoi, edhe policia e shtetit kërkoi madje të përgënjeshtroi ky lajm. Pse ndodh kështu dhe si duhet vepruar, çfarë duhet bërë? Por Raj 3 tha se është rritur 1200%, pra pa. Një rritje jashtëzakonisht e madhe e sipërfaqeve të kultivuara me kanabis. Dhe ilustroi dhe tha se të dhënat vijnë nga një raport i Guardia di Financas, pra nuk janë thashë themet e Tiranës, kazaneve të Tiranës, siç i pëlqen kryeministrit ta pohoj, por janë nga vet struktura italiane e shtetit italian e specializuar për luftën kundër këtij lloji kriminaliteti. Në këtë kuptim duhet marrë seriozisht, por reagimi ishte jo vetëm i pandjeshëm nga ana e institucioneve shqiptare, vetë kryeministrit dhe tjerëve, por ishte edhe poshtrues, çka e detyroi televizionin italian të vazhdojë këtë lloj denoncimi, sepse shkoi mori 4 policë shqiptarë, policë që kanë pas poste të rëndësishme në midis tyre Zagani, mori një tjetër që ka qenë Kukës kur u zbulu laboratori i përpunimit drogave të forta në Has, i cili gjithashtu ishte azilant politik në Zvicër, mori 4, pra që të mos hym në detaje, dhe të 4 çfarë treguan? Treguan se këta me vullnetin e tyre profesional ishin përpjekta luftonin krimin, këtë lloj kriminaliteti, krimin e drogës pra, dhe në momentin kur e kishin zbuluar dhe e kishin përgatitur për ta çuar përpara drejtësisë, ishin vënë nga një anë në kërcënimin e krimit
dhe nga ana tjetër nën kërcënimin e eprorëve të tyre pra strukturave shtetërore derisa edhe ishin pushuar nga puna apo zakani futur në burg. Pra, televizionet e huaja po merren sepse kanë hallën e tyre, sepse ato po flasin për drogë që shkon në Itali në rastin konkret. Po, nga Shqipëria, që vjen nga Shqipëria. Po. Që vjen nga Shqipëria dhe shkon në Itali dhe ata duan që ky lloj krimi të luftohet në Itali, por nuk mund të luftohet në Itali pa u luftuar në Shqipëri. Po çfarë duhet bërë, sepse ka për shkak kam kohë që nuk dëgjoj në seancat parlamentare të flitet për këtë nivel krimi që duket se po rritet gjithnjë më shumë në vendin tonë. Po parlamenti është ai që është tani, domethënë në kuptimin që nuk është në rolin e tij, është një parlament pa cilësinë dhe ndërgjegjen, flas për deputetët e nevojshëm për të luajtur rolin që i takon duke e vënë përpara përgjegjësisë qeverinë. Është një parlament të cilin në masë shumë të madhe kryeministri e kontrollon tërësisht dhe ne kemi një grup socialist, grup parlamentar socialist me një pandjeshmëri totale dhe mungesë të madhe përgjegjësie ndaj fateve të vendit dhe që bën vetëm notarizimin e me kartona të vendimeve të kryeministit. Në këtë kuptim, unë besoj se problemi nuk është vetëm parlamenti, ky është problemi më i vogël sepse Rama gjatë tyre 6 vjetëve më shumë që është në krye të shtetit de facto, Rama ka treguar se parlamenti nuk ka në rëndësi për të as opozita, aq më pak majoranca. Majoranca i duhet për t'i dhënë mandatin dhe opozita i duhet për të bërë spektaklin. Ati i duhet, në këtë rast, duhet vënë për para përgjegjësisë nga ana e drejtësisë. Ne duhet ende të besojmë se spaku dhe strukturat e tjera të dala nga reforma e drejtësisë do të mund të tregojnë një përgjegjësi më të madhe. Nuk kemi rrugë tjetër për ta mbajtur sa do pak gjallë shpresën. A do të mundet vallë të mbijetoj Shqipëria një ditë? Apo do na duhet edhe në këtë drejtim ndihma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Zoti Ruçi, pasi takoj ambasadoren e re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, deklaroi se pa ndihmën e SBA-s, Shqipëria s'do të kishte mbijetuar kurrë. Po, në gjitha kuptimet e kishte besuar. Besoj se e ka pas në gjitha kuptimet. Kjo është edhe një deklaratë rutinë, po që shpreh një të vërtetë gjithsesi, po të marrim parasysh se disa momente kyçe të historisë së vendit, siç është 1919-a konferenca e Parisit e Versailles për paqen nga lufta e dytë botërore, kur integriteti i Shqipërisë ka qenë vërtet në rrezik. Por për të mos bërë histori, a do të mund të mbijetojë Shqipëria? Kjo është një pyetje shumë e madhe. 1 milion dollarësh? Sepse ne jemi në një situatë kur krimi, qeverisja keqe dhe gjitha po ndikojnë edhe në zbrazjen e Shqipërisë. Më thoshte para disa ditësh kryetari një bashkie me 20.000 banor që këtë gjatë vitit 2018 ka pas vetëm 68 lindje. E kupton që në 2024, pra pas 4 vjeç, do ketë vetëm 2 klasat para në atë vend, nëse prindrit atyre e foshnjeve rrin atje. Pra në këtë kuptim, Shqipëria realisht, ekzistenca e saj e kombit ton është në rrezik. Me që e përmënda ambasadoren e re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, keni patur rast të takoni apo? Jo, ende nuk kam pasur. Ende jo. Por besoj se shumë shpejt do të kemi një takim me Këshillin e Ambasadorëve ku un jam presidenti, kemi dërguar një letër mirëseardhje siç e don kortezia dhe shpresojmë që të vendosim bashkëpunim të mirë. Çfarë prisni prej saj? Cili ka qenë impakti? Po ne thash se unë nuk e kam takuar, pra nuk kam përshtypje drejt për drejt, apo unë pres nga ambasadorja e re që të luaj rolin për cilin kanë nevoj shqiptarët, kanë nevoj shoqëria shqiptare. Pra e thot me si pres të përvishem punës, qëfar besoni ju sa e nënkupton? Unë besoj sa e nënkupton të vazhdoj ato angazhime që ka ambasada amerikane qoftë në reformën drejtësi dhe në disa reforma tjera, në inkurajimin e forcimit të institucioneve në Shqipëri, në mbështetjen e shoqërisë civile, në rritjen e bashkëpunimit në disa fusha për cilat Shqipëria ka nevojë shumë të madhe, që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare, qoftë në kuadrin e NATO-s, qoftë edhe bashkëpunimit midis agjensive ku futet edhe lufta kundër krimit të organizuar, pra fushat në cilat është prezente ambasada amerikane, jo thjesht si observatore, janë shumë të mëdha. Unë shpresoj se ambasadorja do të jetë në lartësinë e sfidave. Mendoni që do të jetë një ambasadore e fortë?
Po nuk duhet paragjykuar. Apo thjesht do ndiqet linja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe skarancit personi që vendoset në atë pozicion. Gjithmonë një ambasador ndjek linjën e qeverisë. Nuk ka ambasador që shkon përtej linjës qeverisë ti. Roli një ambasadori është të krijimi, të rritja dhe zgjerimi i ndjeshmërisë në administratën qendrore. Pre nga vinë udhëzimet. Ne në kuptimin e përgjithshëm të fjalës nuk kemi një ndryshim vije nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës lidhur me Shqipërinë, pra të gjitha horizontet janë të hapura. Por shpeshherë kemi komentuar qëndrimet e ambasadorëve të ndryshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Por unë besoj, si ish ambasador që jam, besoj se nuk ka raste kur ambasadorët kanë dalë jashtë qëndrimeve të qeverisë tyre. Nuk mundet një ambasador të dalë jashtë qeverisë, jashtë qëndrimeve zyrtare. Kanë qenë thjesht komente politike atëherë? Të njërës apo tjetërës palë për... Kanë qenë artikulimi i udhëzimeve që kanë ardhë nga Departamenti i Shtetit. Kështu duhet kuptuar gjithmonë. Dhe që mund të lexuar në mënyra të ndryshme nga palët. Dhe ne nga palët këtu, ne kemi raste kur palët këtu i kanë interpretuar në mënyrë, ose edhe kanë sulmuar ambasadorin amerikan, dhe zëdhënës të Departamentit i Shtetit kanë dalë, kanë konfirmuar se ky është qëndrimi i Departamentit i Shtetit. Pra çdo iluzion se ambasadori amerikan vepron në mendje të vet, është vetëm i dëmshëm për ata që e kanë iluzionin. Në kuptoj, dua tani të ndalemi tek situata e opozitës, nuk është era e parë që jemi ndalur në fakt, por duke marrë shkase dhe nga zhvillimet e fundit që lidhen me tryezën e reformës zgjedhore, pati një tryezë të dytë, palët po përpiqen gjen konsensusin edhe për ato pika që konsiderohen si të nxehta. Rudina Ajdari ka qenë vetëm pak ditë më parë në studio, në vendin ku ju jeni ulur, dhe tha se unë nga ajo tavolinë nuk çohem pa zgjidhur edhe çështjen e ndryshimit të sistemit, ku ajo propozoi e ka hedhur dhe në tryez listat e hapura. Edhe ajo beson që mes palëve ka një marrëveshje politike të fshehtë për të mos e ndryshuar këtë sistem. Tani vim te roli i opozitës jashtë parlamentare, se kjo parlamentarja e ka bërë të qartë pozicionin e vet. Por unë nuk di më shumë nga çdo opinioni publik për këtë gjë, në kuptimin që ne kemi parë propozimet që ka bërë opozita nëpërmjet Oer Bylykbashit në këtë tryezë. Këto po zgjerohen në mënyrë sistematike, pra tryeza po funksionon paktën formalisht, duket një vullnet nga dyja palë. Tani unë kam pas rast, jo tani afër, por nuk ka shumë kohë të bisedoj me zotin Basha privatisht lidhur me sistemin. Dhe ai më shprehur se është kundër ndryshimit të sistemit, pra çuarjes tek sistemi me lista të hapura. Unë personalisht kam qenë dhe mbetem i thtar i listave të hapura, i bindur se është forma më e mirë për të rritur konkurencën edhe brenda forcave politike dhe për të ulë, jo për ta zhdukur, por për ta ulë fuqinë e kryetarit, një fuqi e fituar me ndryshimet kushtetuese 2008, të vitit 2008, kohë kur unë isha deputet dhe që kam votu kundër. Pra unë njoh këtë pikpamje të zotit Basha, i cili ka argumentat e veta, njoh edhe pikpamjen e kryeministrit Rama të shprehur në parlament në mbështetje të sistemit aktual, dhe që është gjithashtu jo shumë e largët për nga argumentat me... Pra, i bie që s'do të arrihet konsensusi në atë tryezë për këtë pikë të nxehtë. Pra, se më 13 mars kjo diskutohet. Unë nuk besoj se ka marrëveshje të fshehtë midis Bashës dhe Rams. Thjesht janë qëndrime të qarta. Unë besoj se të dy kanë të njëjtën pikpamje për sistemin, pra duhet menduar se jo çdo gjë bëhet me marrëveshje të fshehtë, duhet menduar se edhe ka pikpamje që mund përputhet me pikpamjen në kundërshtarit politik. Tani këtë është kriju komitaj që quhet Këshilli Politik, në Mosgaboj, ky është termi, i cili duke se do të funksionoj, por që do e zvogloj rolin e opozitës parlamentare që është në parlament, opozitës së re që quhet tani. A do ta pranoj kjo opozitë këtë rol që është menjanues, sepse Rama duke pranuar të krijohet një organizëm jashtë parlamentit, në fakt shprehu nën vlerësimin për ata që do t'ju duhet vota e tyre, sepse ndryshimet kushtetuese kërkojnë 94 vota në Mosgaboj. A prisni ju nisjen e aksionit opozitar përpara përfundimit të afatit të tryezës së marrëveshjes? Unë besoj se aksioni opozitar në kuptimin e protestave nuk duhet të fillojë pa u mbyll reforma zgjedhore. Aksioni opozitar në rrugë duhet jetë në mbështetje të objektivit për të çuar vendin në zgjedhjet parakoshme. Thjesht për të shprehur pak kënaqësinë
nuk ka pse del opozita në rrugë. Dhe njëkohësisht zgjedhjet parakohshme pa kryer reformën zgjedhore nuk kanë kuptim në Shqipëri. Pra, nëse nuk gjen opozita mirë kuptim nga ana e majorancës për të bërë zgjedhjet parakohshme në tryezë, kur të bisedohet edhe kjo gjë, atëherë duhet dalë në rrugë dhe ta detyrojë me presionin e rrugës. Pakënaqësia në popull është shumë e madhe. Unë besoj se institucionet kanë absolutisht nevojë për një frymarrje të re që vjen vetëm përmes zgjedhjeve në demokraci. Në qartë. Faleminderit zoti Mustafaj që ishit me mua në studio. Faleminderit juve. Bëjmë një shkëputje publicitare, më pas do të jeni në shoqërinë e rubrikës Sport News si çdo ditë me Enxhi Bibën.